Shaban Morseli, babai i Naimit, flet për jetën e tij dhe mbron të birin jashtë masë. Ngjarja e ndodhur ditët e fundit në Kosovë, ku Liridona u vra nga bashkëshorti i saj Naim Morseli, disa ditë më parë ne treguam për të gjithë ju se cili ishte Naim Morseli, duke folur për jetën, karrierën edhe për të gjithë historinë e tij. Por sot, babai i tij ka folur dhe ka treguar detaje të cilat janë nga jeta e Naimit. Ai ka treguar se Naim Morseli ka qenë një djalë i cili nuk dinte të prishte një herë qef, nuk dinte të thoshte as një herë jo, dhe gjithmonë kërkonte falje. Ka qenë një djalë i edukuar, ka mbaruar një shkollë me arritjet e tij dhe ka zënë pozicione të mira pune kudo që ka shkuar me meritat e tij. Ai ka folur për të birin me shumë dashuri dhe ka treguar se kjo ngjarje ka shokuar jo vetëm mbar opinionin publik, por familjen e tyre, që është gjëja më kryesore që Naimi ka konsideruar në jetën e tij. Familja është shumë e shenjtë, prandaj ai kurrësisht nuk beson se djali i tij të ketë arritur në këtë pikë që as babai i tij nuk e njeh dot.